συντονιστή Ρομπέρ Φελούσι. Profesor Boyd, ei nuk mund të marim në ato që studiu si të një zëdhe e kërë.
direkte Krishna Rasa, ci farà sempre un concerto di vede, ne creerà niente di ancora del classico due. Se mi sei visto come già scritto, tu mi fidi un po' di mai. Borishta dhe koha kur pavarësia ju ishte brishtë, najme sa fishtë, brilë të anemane rogës për të i matë pinë kanë qeneritëset krishtenë dhe Muhammedan pjanë plazma, dhe të unë qëtërë zë bashkë në Shqipinë e pavarën në sëptume, atë Martini më shokë, bandë e pjesën vetë, jebë të koncertë me kërintari patriotike, jo vetën për festët këntarë, por për bashkë krishtinë e bajnë, ishte koha, Minaria kompanjën e visë Franceskani lidhe në këvargje drita shperfeset e një njëtë. Ishte kohë, kur Bajram Curi mëron të gjokët për koncertën, për kreshtë një të Bajram të i thamë, ju lumë të rratë, vazhdojnë për mund një parohë të medalje të mëtarë dhe për të të dhejmë të kërindarë. E gjamë si tematikë dhe lërnishme si forë, është kërindarë dhe rratë. E mjaftëm citojnë vetëm titujt e vepër e tia vokale dhe instrumentale për kulturë cilat prej temove kanë frumëzumë në shumë kompozitorë. Janë tema që përkohet dhe aspirate dhe kodit në atë kodë e që kishin frumëzumë edhe dhe martinën për mëshin për fisht në matë. Kërim të rinëcimë, muzikë e gjokë. Ja vetëm njësa titë, po ata të nëmë që vanjetë, të falë në shumë të një, lantë mirë në ndë një, gruja shqiptare, ushtari vokë, dy lullë në një vërë Skanderbeg, një bja tje dhe tje dhe tje. Me gjendë të tenë, nuk mund të kriptaria gjokës edhe tema lirike në rritobreve e përshme. Lërnis tematikë i përgjigjet një lërni shumë e malë e formë në shumë zëmë. A i lavore konflikë në gjitha që një vokale në sëmënta. Që një vokale, nga kama tipi për populore për punën, të kama për një lirike, korale, bëllatë, bëllatë, rapsodi, pëtëpëri, nërsa në gjinin instrumentale si të një, nëma pjesë të